Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje të gjithëve. Atëherë uroj që t'jeni duke kaluar mirë, po përfitoj 5 minuta t'ju përshëndes live edhe t'ju informoj në lidhje me trajnimin që fillon pas nesër. Në orën 7 fiks, filloj trajnimin tjetër për te limiteve njërzorë, kështu që shpejt e shpejt po përfitoj tani të bëj këtë live me ju, për arsye sepse kam marrë shumë mesazhe në lidhje me trajnimin e ankthit dhe ju mirë kuptoj, i mirë kuptoj të gjitha ata që duan paraprakisht të më dëgjojnë mua ta shpjegoj se çfarë përmban trajnimi, edhe duan më shumë detaje dhe cilat janë ato aspekte të jetës që ky trajnim mbulon dhe sa sukses do ketë trajnimi, okay? Atëherë. Dorian i thot, a mundesh të më përmendësh emrin? Patjetër Dorian, me shumë kënaqësi të përshëndes. Atëhere, po i mbyll komentet të shpjegoj shpejt e shpejt. Trajnimi, si të menaxhoj me ankthin, frikën, mendimet negative dhe bllokimet emocionale, se punoj edhe me bllokimet emocionale. Në radhë të parë do them që është shumë i domosdoshëm për personat që nuk ndihen mirë me veten. Pse? Aty nuk trajtojmë ankthin në mënyrën tradicionale. Ti je i sëmuri, ti ke ankth, hajde ullu tani, të punojmë bashkë, do shtyemi ca seanca, edhe unë të marrë ca lekë, edhe ti ndoshta do shërohesh. Jo, nuk është ajo. Në 4 javë, unë të japë me detaje gjithë çka që funksionoj për mua, që unë ja dola me sukses, teknika dhe metoda të bazuara shkencërisht, të gjitha, studimet më të fundit shkencore, dhe është gjithë përfshirë si trajnim. Nuk flasi vete për mindset dhe për gjendjen emocionale. Do me thëmë, funksionon në këtë lojë mënyre. Hapi parë është punoj me pjesën e vetëdijshme, me mendjen e vetëdijshme që e quaj unë, që janë mendimet, modelet e të menduarit, gjitha këto. Pastaj futemi pak më thellë te nën vetëdija. Janë modelet e sjelljes, modelet e të menduarit, bllokimet emocionale, historia që ne i themi vazhdimisht në mendje vetes tonë, si e shikojmë ne veten tonë, vetbesimi, pra të gjitha aspektet që regjistrohen te nën vetëdija. Dhe punojmë dhe me zakonet e përditshme, zakonet e shëndetshme. Pra teknikat janë të bazuara shkencërisht dhe janë gjithë përfshirëse. Qfar ka pasur më shumë sukses, ose më sakt, cili aspekt i jetës ka pasur më shumë sukses te grupi që ne e mbyllim nesër, nesër mbarojmë, seanca e fundit është nesër. Dhe me thënë, imagino, në 3 jave pak, ka pasur kaq shumë sukses, plus që nesër, seanca e fundit është shumë shumë e rëndësishme. 1. Si të menaxhojmë ndjesitë jo të mira kur jemi në emigrim, kur jemi mbyllur në shtëpi vetëm me fëmijën dhe nuk ndihemi mirë me veten. Kur kemi mendime negative, ekstreme për veten apo për fëmijën. Si të menaxhojmë një ngacmues të jashtëm, çfarë do të thotë, një person që vazhdimisht na shkakton ankth, që mund të jetë pjesë e familjes, e ambientit të punës apo e rrethit shoqëror. Si të menaxhojmë një vend me shumë njerëz që e kemi shmangur për shumë vite, mund të jetë në supermarketi, e di që t'ingëllon çuditshëm për disa nga ju, po dhe unë e kam pas, kur kisha ankth dhe depresion, nuk shkoja dot në supermarket, nuk shkoja dot në ambjente me shumë njerëz, mbyllesha brenda me pak fjalë. Pra ata që vërtet janë në këtë gjendje e kuptojnë shumë mirë për çfarë kam fjalën. Çfarë ka pasur tjetër sukses? Menaxhimi i mendimeve negative. Ato që kemi ne vazhdimisht gjatë gjithë ditës, që nuk ndalojnë ndonjëherë, po përpiqem shpejt e shpejt të kujtoj që të gjitha. Bruna, një vajzë. Si të sillemi me fëmijën? Si të sillemi me fëmijën? Kur fëmija vetëm qan, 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 që nuk e durojmë dot dhe ne shpërthejmë i bërtasin ndonjëherë dhe e shtymë, do të thonë bëjmë ato veprime që nuk duhen bër, ja kalojmë traumat tona fëmijës, edhe aty kemi pas shumë sukses. What else? Si të guxojmë për ëndrat, për të ardhmen, sepse ti kur je me ankth dhe depresion thua nuk kam ëndra, vetëm dua të jem i lumtur, vetëm të shpëtoj nga kjo gjendje. Okej, shpëtove nga kjo gjendje, po më tej çfarë do bësh? Thjesht do rish, do ngrohesh në diell? Jo, do punosh me ëndrat e tua, do i zbulojmë ëndrat e tua, cilat janë. Do me thënë, këto janë pikat më të forta të trajnimit. Do mbulojmë mendimet negative, vetbesimin, bllokimet emocionale, shpërthimet emocionale, ankthin, atë fobin që kemi nga vendet me shumë njerëz ndonjëherë që mbyllemi brenda, frikën për të qëndruar vetëm apo për të dalë vetëm, apo frikën për t'i dhënë makinës. Të gjitha këto aspekte,
Kaq, unë jap gjithçka te ai trajnim, se nuk dua të flas me shumë fjalë të mëdha. Thjesht, shkurtimisht, kaq, kjo është e vërteta. Unë jap gjithçka te ai trajnim. Te të dy trajnimet, ai për te limiteve është diçka tjetër, por ky ankthit është specifikisht për ata persona që kanë ngecur, e din që nuk menaxhojnë dot mendjen e tyre, nuk menaxhojnë dot gjendjen e tyre, nuk menaxhojnë dot ditën e tyre, jetën, mënyrën se si komunikojnë. Për ata persona është ky trajnim. Dhe gjithçka që për mua ishte shumë efektive, që jo ishte efektive, por që më nxori nga ajo situatë, nga ajo zymtësi, unë do e ndaj me shumë detaje, regjimi ushqimor, suplementet, aktiviteti fizik. Çfarë do ndajmë tjetër, që të gjitha detajet, është trajnim gjithë përfshirës. Këtë doja të ndaja sot me ju në live. Ata që e kanë me dyshim, nëse duhet të bëjnë një trajnim, apo hajtë mëse unë jam keqë tani, nuk ka gjithë të më shpëtoj, filloj njëherë trajnimin me mua. Kam shumë vetbesim. Për trajnimet e mija kam shumë vetbesim. Se e di se çfarë jap, e di se çfarë jap. E di se sa jetë kam ndryshuar. Prandaj, para se të dorëzosh të thuash nuk funksionon për mua, punoj një herë 4 javë me mua. Ta tregoj një aspekt të ndin që se ke njohur ndonjëherë. Kështu që ju dërgoj shumë dashuri, kontaktoni te numri në WhatsApp që do shikoni tani te komentet. Dikush më thot nuk shikoj dot videon që qan. Shiko, ka diçka jo video që keni parë. Kështu jam unë vërtet 100%. Ne njerëzit kemi momente dobësie. Kemi momente që na vjen të dorëzohemi ndonjëherë, ai ka qenë një moment shumë i errët për mua, ka qenë periudhë shumë e errët. Unë i bëra video vetes në ato momente dhe mbas 2 vitesh e kam postuar atë video, mbas 2 vitesh e mbajta premtimin. Prandaj do i ndaj të gjitha ndjesitë e mia të vërteta ashtu si janë, që ti kur ta shikosh atë video ta kuptosh që nuk je vetëm. Nuk je vetëm dhe çdo njeri mund t'ia dal. Atëherë. Një koment do më duhej këtu, ndoshta e ka bërë era, po vjen me vonesë. Vin me vones, po. Okej, okay, ja ku është numri në WhatsApp. Ju lutem, bëni një screenshot, edhe me mua duke qeshur. Bëni një screenshot atë numrit që keni të komentet aty, edhe kontaktoni për të interesuar për trajnimet, jo vetëm për këtë tank, se dikush ndoshta thotë nuk kam ankth, punoj me vetbesimin te trajnimi tjetër, pa më rak. Ju dërgoj shumë dashuri, jeni shumë të mirë, mos u dorëzoni, nëse dikush e dëgjon këtë dhe thotë unë s'kam mundësi ekonomike për asnjë trajnim, për asnjë libër, jam në një fshat të thellë, nuk kam asnjë mundësi, jam mbyllur në shtëpi, ke YouTube-in. Kam menduar për ty, futu në YouTube, Fationa Cici, bëj subscribe, ke trajnime falas. Ndërsa ti e kam thënë dhe do e them që ke mundësi ekonomike, po thua, po nuk funksionon për mua. Punojmë bashkë dhe do ta vërtetoj që funksionon dhe për ty. Atëherë. Okej, okay, një nga vajzat e trajnimit. O njerës të dashur, ja vlen ky kurs. Ti ke punuar shumë që ja vlen për ty ky kurs. Ke punuar vërtet shumë, kemi punuar shumë bashkë. Edhe unë jam shumë krenare për ty. Ferdan e dashur me ty e kam. Atëherë. Keni pyetje, po nuk mund t'ju përgjigjem tani sepse e shikoj orën dhe për gjysmë ore fiks unë filloj trajnimin për te limiteve, po para se ta bëj trajnimin duhet të bëj një meditim të vogël, të pastroj energjinë nga gjithë dita ngarkesa, që të futem me energji të mira me grupin, se kam një super grup që po punoj me ata. Kështu që ju dërgoj shumë dashuri, ju përqafoj, kontaktoni me erën. Mos e humbisni si trajnim, kaq, mos e humbisni si trajnim. Nuk jam kaq e mirë sa jam në live gjatë trajnimeve, jam pak më ashpër. Por di se si të depërtoj të nën vetdia jote, që këtë trajnim të mbashmë të gjithë jetën. Kështu do e përshkruaja këtë trajnim, kështu do e përshkruaja trajnimet e mija. Unë jam tip që ndonjëherë nuk i them aftësitë e mija, kam, me duket vetja se kur jam më të madhe, them hajtë mos të flasë shumë për gjërat për aftësitë e mija, por, kur bëhet fjalë për trajnimet, kam e lë modestin me njën dhe them e plot gojën. Do jetë trajnimi më i mirë që ti do bësh ndonjëherë, që ti do kesh bërë ndonjëherë. Jo vetëm ankthi, jo. Dhe ai për te limiteve njerëzor. Po tani jemi te trajnimi i ankthit sepse fillojmë grupin e ri pas nesër. Kështu që çdo trajnim te Jona Akademi është eksperjenca më e bukur që ti ke provuar ndonjëherë në aspektin e zhvillimit personal sepse përveç hipnozës dhe punës me mendjen, me nënvetdijen, unë jam dhe trajnere fitness i e certifikuar. Sigurojmë për ty të jap dhe një program fitness i që të përshtatet. Atëherë, lumëturie dashur e shumë e mirë. Atëherë, Vlera thot jo na të presim. Vlera, e kam zoomin para dhe ti ende nuk e hyrë. E kam hapur zoomin, po e shikoj mbrapa ekranit dhe ti ende nuk e hyrë në zoom, kështu që po të presun ty. Atëherë,
O, sa i bukur këj komenti, i arrita qëllimit vetëm një muaj me jonë, të falenderoj pa fund, të është kënaqësi. E dashur të falenderoj unë ty për gjithë vlerësimin edhe, që ma besove mua këtë rrugë tim, të falenderoj unë që ma besove mua këtë rrugë tim. Unë e di që ju, pas me pat live, që të flas live për trajnimet, nuk regjistrojnë, unë e di këtë pjesë, se keni atë frikën, të funksionoj, po unë jam shumë rëndë, janë të tjerët rëndë sa unë, dhe bukura është që çdo njëri nga ne, kur është keq, i duket vetja sikur është më keq nga gjithë të tjerët, por gjithmonë ka akoma më keq se ne. Prandaj po të them mos u dorëzo. Fillo kursin edhe do punojmë bashkë, ma lër mua në dorë. Atëherë. Bashkëshorti jot është në stres. Nëse ai ka nevojë edhe e pranon që ka nevojë, sa ajo është e rëndësishme, mund ta filloj kursin, por me imponim asnjë gjë, nuk mund t'ia imponoj askujt ndryshimin. Faleminderit për dashurinë tuaj, faleminderit që jeni kaq të mirë, po mbi të gjitha, e kam menduar këto ditë se më janë shtuar shumë. Unë nuk mund ta quaj më grup këtë, unë e quaj si një familje që unë e kam zgjedhur vetë. Sepse ndonjëherë me gjithë njerëzit që më rrethojnë, askush nuk më kupton kaq mirë sa më kuptoni ju kur bëj një postim apo një video. Dhe kam parë që janë shtuar shumë pjesëtar të rinj të kjo familje që ne kemi krijuar me kaq shumë dashuri, me zemër të hapur dhe me mendje të hapur, dhe them okay, ka kaq shumë shqiptar që po hapin mendjen mbi të gjitha. Ka kaq shumë shqiptar që kërkojnë të mirën, të përmirësojnë veten. Edhe jam shumë e lumtur, e kam zemrën plot. Nuk mund ta quaj një faqe në Instagram, nuk mund ta quaj një faqe biznesi, jo. E quaj një familje që zgjedh vetë dhe më kupton. Edhe ndihem vërtet shumë me fat. Prandaj, dua t'ju falenderoj për gjithë dashurinë tuaj. Atëherë. Puno me frymarrjen. Okej, pas një ataku paniku është pak vështirë që ta normalizosh aspektin e frymarrjes, të rrahjeve të zemrës. Puno vazhdimisht me frymarrjen. Do bësh ato metodën e katrorit. Ajo të ndihmon shumë. Atëherë ju lutem, fjalën trajnimi se shikoj që po shkruajnë të gjithë blerta e dashur, të lutem, shkruaj në WhatsApp. Të lutem shkruaj në WhatsApp. Ja te numri që po lera këtu te ky numër. Yes, I'm married, më thënë ajo e martuar, jam e martuar, kam dhe një fëmijë. Mirë, këshullë, këta aspekt mirë jemi. Sa të mirë që jeni, nuk e marrë me të keqë, edhe kur më pyesin a jemi martuar, s'ka asnjë gjë të keqë, do të rregojmë me mendje të hapur se nga TikToku vijnë shumë persona që më ndjekin, ndonjëherë them ç'më duhet mua TikToku, po jo, ka njerëz dhe aty që vërtet janë me mendje të hapur, duan të menaxhojnë mendimet e tyre, jetën e tyre, duan të kenë vetbesim, duan të kenë trupin në formë, duan ta duan veten, duan të jenë një individ më pozitiv në këtë shoqëri. Edhe them pse jo edhe në TikTok, ka njerëz që vërtet duan të punojnë me veten, po kanë ardhur shumë nga TikToku edhe pyesin jemi martuar, s'kan faj. S'kan faj. Faleminderit Majlinda. Atëherë, kalofshi mirë. Unë po bëjmë gati, po bëj një meditim shpejt e shpejt. Edhe ne fillojmë për 20 minuta me grupin për te limiteve njerëzor me trajnimin. Dhe sot është seanca, është java e dytë, seanca e tretë. I bie 10 seanca e tretë, kështu që kemi goxha punë. Kemi edhe një hipnoz për të bërë me grupin, kështu që unë duhet ta qetësoj energjinë, ta neutralizoj. Ju dërgoj shumë dashuri, kalofshi sa më mirë.